Mirë, po rikthehemi në studio të ndruar shikues edhe në minutat vazhdim flasim për një projekt shumë interesant. Është edhe ekspozita art në Kull, që tashmë është e hapur edhe ka një qëllim sigurisht ndër të tjera edhe human. Prezanton artin, po mbrapa është edhe qëllimi human sepse pikturat që janë krijuar për gjatë ditëve të një kolonie artistike, pra nga gratë artiste kryesisht, nuk e dini se ka pas edhe një burr tash e marrin vesh, pra ato do të shiten, disa prej tyre janë shitur, edhe mandej ato para do dhurohen për gratë prekura nga kanceri i gjirit, edhe ashtu jemi sigurisht gjatë gjithë muajit tetor ka pasur aktivitete të kësaj natyre sepse është ai tetori roz si një e ndryshe. Jemi me dy mysafire këtu, është Amire Demolli, piktore edhe kuratore, po në këtë rast je piktore, ndërkohë Jaldëzën e kemi Jaldëzë Mustafa, kuratore e ekspozitës e galerisë. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni aty që flasim. Faleminderit për të son. Art në Kull, po duket titull interesant, pak po na pret mendja se çfarë është, por për detajet e tjera me siguri na tregoni ju. Atëherë, art në Kull, e kemi quajtur kështu për arsye se është mbajt një koloni artistike prej datës 25-27 tetor, do më thënë, edhe është mbajt në një lokacion shumë interesant, në kullën e Bek Sylmilakut, që është një kullë e shekullve 19, në Ujmer të Klines. Gjatë këtyre ditëve, artistet, gratë artiste, më të mirat që ka Kosova, mundë me thënë, jemi mbledhë edhe kemi vendosë që me kriju vepra arti, dhe ato vepra me i dhuru, me i shit, do më thënë, dhe mjetet e grumbulluara me i dhuru për gratë prekura nga kanceri i gjirit. Sigurisht që kjo nuk kishte qenë e mundur nëse organizatori nuk e kishte pranu këtë ide timen, mund me thonë, sepse zakonisht në për koloni, veprat që krijohen mbesin pronë e organizatorëve. Sepse gjatë atyre ditëve sigurisht ne i kemi materialet të shpenzimit, po fjetjen, ushimin, gjitha të mbuluara prej organizatorëve. Kështu që ata e mirëpritën idenë dhe ekspozita u mbajt me datën 27 të dielën, vazhdon të jetë e hapur, domethënë në kullën e në galerinë Idris Berishës, piktorit njohur, dhe gjatë hapjes u shetën dy piktura, fillojnë barë, mirë po, na sot jemi këto me bathirjet që të gjithë ardashësit të cilët dëshirojnë të akej një vepër arti dë bukur, mund të akejnë atë për një qmim solid, dhe njëjtën kohë me këto ndihmojnë po dy fishmirë. Absolutisht. Të ndihmojnë gratë e prekura nga kanceri i gjirit. Okej. Ne kthehemi dhe flasim sigurisht edhe për këtë idenë dhe për këtë organizimin, po ato që po e themi dy fishmirë se e para ti e pasuron, si thon, koleksionin, shtëpinë tënde, ambientin tënd me një pikturë të bukur origjinale, edhe e dyta mandej edhe që ato mjetet me të cilat ti ke blerë pikturën po shkojnë për një qëllim jashtëzakonisht human apo jo. Jaldëz, ju keni krijuar, nuk e di, një më shumë se një piktur gjatë kësaj kolonie artistike, edhe po besoj që edhe motivi ka qenë pak maj madhë, kure ke parasysh se pse po kryon, dhe ku ka me shku ato piktura dhe mjetë realisht? Po, unë me shumë të shirë këmë kryu dy ponime realisht. Një e këmë kryu bjeshta në Ujmer, dhe tjetër e këmë ba kullën, cilën kemi do momente shumë të lumtura dhe një koncept krit ka qenë ndryshe prej kolonive tjera, ku punimet dhurohen për bamirësi, dhe një herit një piktur është e mirë kër e ke një shtëpi, që sa që e shqiqan e din që ke bëa mirë edhe ke pasuru murin të ndë dhe shtëpin të ndë. Kështu që unë e dy punime i këmë punon. Edhe pse ka qenë një punim, po unë këmë gjithë kohë dhe i këmë bëa dy punime. Sepse unë di shumë mirë dhe shumë dhe pa tjetër, natyra, natyra dhe kishtë asë shumë oksigen, se unë jem e natyrës edhe unë diva. Kështu që përfundova dy punime. Super. Sa bukur. Kur qëllimi është i mirë, me siguri që edhe energjia është e mirë pasaj, edhe ekipi mobilizohet më tepër edhe gjithçka tjetër, por sa po keni ndjenjen që po ka sukses kjo? Sa po ju përgjigjen kësaj ftese? Ne e kemi fillu me shumë vullnet, edhe po shpresojmë që tash këto e kanë mundësi me pa emisionin ma shumë njerës edhe me dhonë kontributin e tyre. Se po du me tregu që ato vepra, dhe më thonë, e cejka janë prej artisteve matë mirat Kosovës. So artiste dhe njerët e kanë marrë pjesë? Ishim 10 artiste.
Nëse dikush kish prej dëshirë me ble një vepër nga secila prej atyre artistëve, ndoshta e kish marrë me tre fishin ose katër fishin e çmimit, ndërsa tani nuk e di jam lejohet me thonë se po patjetër, edhe më mirë. Është 300 euro, që për 300 euro ti mundesh me pas në ambientet e shtëpisë apo zyra apo edhe ordinancat e mjekëve ju bëj thirrje me ble, edhe me kontribut. Ana kemi sjell fotografi. Fatkeqësisht tani jo, mirë po mund të vini në faqen e Art Ecos, Art Eco, o jesu Art Eco. Instagram, po, në, Facebook. Dhe mund në Facebook mundi me kontrolu. Është postimi me të gjitha punimet që janë të ekspozuara. Eco Vitar, jo. Art Eco. Art Eco. Okay, po e gjitha. Art Eco. Dhe aty munden me i pa punimet, me i përzgjedh, me i shkru drejt për drejt faqes, ata i përgjigjen. Dhe sigurisht që bashkë me pikturën, ata kanë me marrë edhe një dokument të shitblirjes, po, edhe një mirënjohje për veprën e madhe që e kanë bo. Po, realisht, Art Eco në gjithu në keni në Facebook, po. Edhe mandi mundin e mi po dhe këto punimet, pikturat e këtyre artisteve, edhe që shë thadhe Misafiria, edhe Amiria, janë vërtet punime. Se cila prej artisteve ka i jashtë... A, kjo është e utja? Kjo është e jashtë, ku e ku realizu për një orë, ndo shta me tenën. Shumë që nga i bukur. Falim derit. Vullnet i mirë dhe puna ka qenë intenzive. A janë standard dimensionet? Gjitha varet prej? Dimensionet janë të mëdhaje. Janë 80x60. Të vitë një qashtë ditë. Po, jo, kjo së është e imja. Êshtë vitë vetëm disa ngjyra që i kom qitën. Êshtë abstrakt, që do më thonë ngjyrat e vjeshtës. Janë edhe disa piktura, pra, realisht ju bëjmë thirje që t'i bleni ato, sepse, që shë thamë, për i përshërisin... Jashtë zakonisht i lirë, na vendosëm bashkaresht, që ta mbojmë një qmim solid për të gjitha vibrat e artit, edhe me ato të kontribuojmë të kemi mundësi sa ma shumë të hola me dërgute, gratë që janë nevojë tani. Ta zëmë sa bugjet po do një me kriju prej kësaj kolonie, apo sa ma shumë që bëhet është edhe më mirë? Sa ma shumë që bëhet është më mirë. Është më mirë, po nësë shiten gjitha... Po, dhe me thonë 3.000 euro i bjëm. 3.000 euro, ok. Kjo është perfekt. Po mundë në dikush për atyre mjekve që fitojnë shumë, ta bleni punim edhe po se paguaj 300, ta paguaj 500. Po, se nuk ma zirisht i bëjt tirje mjekve, se unë edhe vetë jam mjeke, dhe doshta me shudzu... Po, e di që kanë pare. Doshta me shudzu këtë rast, se mas jam edhe mjeke, me bëjt tirje edhe për një gjë tjetër, cilën edhe pse kam bëjt tirje kolegët e mi, kemi dalë edhe në shesh, kemi shpërnda fletushka, po ma shumë njerës mund të ashojnë për mes televizionit. Do ashta me informu të gjitha gratë që e kanë kalu kancerin e gjirit. Tani e kanë mundësin të i kthejë njëtës normale duke bërë rekonstruksionin e gjirit që bëhet në klinike në kirurgjisë plastike në QKUK komplet falas. Më thonë është një operacion që kushton me 4 shifra, mund thëmë, që maherët është bua në ordinanca private, mirë po, 4 vitet e fundit kemi fillu njëherë me implante donacione, sepse implante janë shumë shtrajnë. E dim kemi fillu me këtu drejtoreshës atriqin? Po, po, drejtoreshën, mundër më lajmëru të drejtoresha në orën 9, gjithë ditë të punës, dhe me marë informata për mënyrën e rekonstruktimit. Dhe me thonë, tash e kanë komplet falas. Edhe, sa mirë që ka qemë është vërtet vëmendja e gjitha, gjitha, se mëmë, jo veç medjeve, platformave të ndryshme, po gjitha kategorive shëshërore në këtë muaj, është diskutuar shumë për kancerin e gjirit edhe për kancerin... Edhe janë bëjë shumë aktivitete, për cilë e atësa ka pasë mundësi, ndërshë kanë kontribuime me njërën e dhe. Kjo po ndimon shumë edhe në ndërgjëtsim. So, gjatë do tjetë e hapur kjo ekspozit? Diri në 14 në tërë. Po, diri në datë në 14 në tërë. Êshtë e një ambient privat, apo jo, ku duhet me u pa ekspozita? Është galeria e Idris Berishës, apo Gjigjit. Jo, thatë është pitur, është në Dobërdoll të Klinës. Mirë po, ma të letë, ndoshta e kanë përmes rriteve sociale. Mund të bëjnë edhe porosin me siguri, kështu, ta rezervuojnë nësë. Po, pa tjetër. Sa kështë me që mirë, për shumë, dikosht tash që po në ndjek, edhe di që ka shumë shikus, kemi edhe këtu edhe në diaspor, me nashkru edhe me thonë, po, e po është faqen, Art Eco është, edhe me thamë, po du me i bërë 2, 3, 5 krejt punimet, sepse ka njërës që vërtet kanë mundësi. Po, me të vërtet edhe janë me qmim pjesë, se për shambull, nëse artiste, një qmim nuk mujme shqit një ponim 300 euro, abëtën se nuk e dhështë. Absolutisht. Realisht ka vlerën, abëtën, unë e të një se unë... Në kontribu, për një kaos shumë të rëndësishme, edhe me pasuru ambjentet e tyre, qoftë punës, qoftë zyrat, qoftë
ordinonca. Ordinonca, ve, to po e cekim. Po, ndoshta dhe Jaldozia ka me fol diçka për një aktivitet që ka mbajt. Unë e kam përmbyll dje në Viti, ku ka qenë në tërëm edhe mu ekspozita, ka qenë edhe televizion juaj në Gjilan. Për ndryshe me 7 tetor, unë ekspozitin e kom hap në Gjilan, për ndërgjësimin dhe tirin për ndërgjësim të kontrolave të hershme dhe gjirit. Ma ndej më është kërku edhe në dy qytete, ka qenë edhe në Ferizaj. Ndje kemi mbyll, do me thonë, në thirjen për mes artit, por jo thirjen për ndërgjësim, se thirja për ndërgjësim do të zgjastan vitin, që t'jemi të kujdeshme për shëndetin. Mirë po për mes ngjyrave dhe pikturave dhe telajos, ne kemi mbyll dje në Viti, ku jashtëzakonisht jam duaj kënaqur dhe ka pas shumë të interesum, ku i kemi pasën 39 artiste. Prej 47-ve që kanë qenë në Gjilan, dhe më thonë në Viti kanë mbrijën 39 artiste. Edhe aty e kemi përmbyllën, ku Drejtoria për Kulturën e Sportit në Viti e ka kërku në Shtëpinë e Kulturës në Viti të jetë ekspozita dhe thirja sensibilizuse edhe atje. Mirë shumë, për ndryshë, pse i keni anashkalu burrat, edhe ata po besoj që kanë dhënë shumë dhon kontributin, apo e dini një cikël tjetër veç me burrat? Do të vim vitin e unë për veti si kuratore, që është edicioni dytë të rëmë edhe mua, vitin e ashëm do vim burrat për groa. Po, pa qëtë të një koncept. Po, se edhe burrat edhe gratë. Kështu e them hap pas, nështë ase me dikush idejnë time, po ashtë do të vimi. Do me thonë kam e qenë 20-20. Ta shofim sa po bojnë burrat për gro, për me dhuru piktura, se zakonisht piktort, me shku që janë, ata janë treg ma, me blera ma të mëdha të punimeve. Kështu që po shkojmë na me një çmim të njëjtë e ta shohim drejtësisë historike, jo. Po, pa drejtësisë. Po, pikturat e burrave shiten më shtresë se gratë. Po shiten se pikturat e burrave nuk e di ke ka rënjet. Rënjet më të fella do të thotë. Është gjithkund bot kështu? Nuk dimi për këtë ka më paguar janë artistë. Edhe kur po mendoj tash nuk e di. Pavarësisht se munden gratë me pas punime më të mira, nuk e di pse. Jo tash mendoj se do të thotë. Po, a di ti se pikturat ndoshta edhe gratë po kërkojnë shumë prej burrave. Edhe më ndej, normalisht që burat du të me fitu ma shumë. Po sigurisht, se të shqirat e grave për të sohën. Bo, në rone pak me burat, zë gjuna. Po përqen qo si, po. Jo, e di, se po e me ndej, vështat e po. Edhe burat prekën prej kancerit gjirit, e ka shpse kjo në media. Po, këtë shumë i vogël, me krasë të me. Shumë i vogël, mirë po është ma agresiv. Po, ma agresiv, po, sigurisht, sigurisht. Thirje për gjithë. Absolut, po je po e mendoj ta them këtë se në mesin e tre grave është vështirë, por do i të fjalë. Okej, agra. Po, je po thën, kur po e tha, po kur e than që piktorët meshkë shitën punimet e tyre shitën më shumë përveç prej Picasso se po tu ti do të Picasso e të këtij niveli. Nuk është vetëm mentaliteti jonë, por e Renesancës. Po, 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 të sigurisht. Se atë kanë qenë, ndoshta kanë kriju po emrin e në fond të vetë edhe në filme dhe gjithë. Po, sigurisht se na femrat janë më të ndihshme, kërkojmë shumë vetë se prekmi, ku adem përshkojmë shumë lartë, adem me shmime dhe përjekemi që në hapin e parë. Ma modeste. Për dryshe këtë gratë që morën pjesë, ta zëmë në këtë edhe ekspozit, por edhe kolonisë, se më bindë me në fjallë. Po, ekspozit dhe koloni, po. A rezistuan, se më thonë, a përtuan të vinë, apo thjesht e kishë me qefë, sepse është edhe ideja me kontribua dhe ato? As pak, unë isha kuratore dhe u a bëra thirjen, dhe të gjithave që ja kam bërë thirjen, pa hezitim e kam pranu ftesën. Shu që ju janë falenderu se të gjitha artisteve që kanë qenë pjesëmarse, edhe kanë kontribu me artin e tyre në këtë kauz ka është të rëndësishme. Absolutisht. Jo, për ekspozitën ta me moj me cik që nuk ka pasën hezitim për pjesëmarje, bile ka pasën shumë kërkesa që më kanë shkruen vetë, pëse së më kiftuen, pëse më kena shkallu mu, unë e përkroj e këtë kauzë, dhe në qysh pas ke haru me mpjit mu, mi po mu po ishin shumë, shumë, po. Njëherë në vitë, si po. Po, po, pa tjetër, unë e kam edhe ashtu, unë e kam edhe ashtu edicionin tjetër, do me thonë, kjo është në kuadrët komunës, ku ka hi në vitin e kalun, ku më ardhune me atë projekt, dhe do me thonë është në kalendarin e komunës, që do të thotë do të shatë gjitha vetë edicioni të rëmë edhe mua, ku do të marim përkroj e pri komunës, dhe është në plan program të komunës. Okay. Shumë mirë. Po, ide e shumë e mirë kjo që ta gronit, vazhdoj gjatë ton vitit, sepse ato gratë ka nevoj për ton vitit, jo vetëm gjatë muajit. Edhe gratë pikturë ka nevoj edhe për me qenë aktive gjatë gjithë vitit, me kriju, me pikturë. Po, po, ne jemi tanë po, ne jemi në për kolonia, në për ekspozitat ndryshme si në vend dhe ashtu edhe jashtë vendit, unë jam eftume. Mirë po, për thirin, për sensibilizim, kjo do me thonën
është muaj. Është fushat më e madhe si në Kosovë, po ashtu edhe në vende të tjera të botës. Tetori njihet si muaj i ndërgjegjësimit dhe thirrje pa marrë parasysh kujt i përket apo këtu s'ka dallim politike, s'ka të bëjë me politike, është vetëm fushat ndërgjegjësuese. Dhe do të bashkohen të gjithë dhe të thrasim. Trasim edhe gratë që i rinë shpet, i trasim edhe ato, t'i bashkun bashkë me neve, t'i luajnë punë të anash, të bëjnë një kontrol, se duke bërë një kontrol të thjesht, një parandalim një smundje të madhe. Mm-hmm. Për këtë arsye edhe ne vim me ekspozita për t'i ftojmë gjitha shtresat e grave. Absolutely. Jo vetëm ato piktoret, ose ata që dojnë artin, që e njofin artin, për ata që s'kanë qasje me artë, do të mjë qasë, apo të një fushat e tilë. Edhe po më pëlqen shumë që keni dalë jashtë Prishtinës. Po, kemi dalë. Edhe inspirusa, edhe me kriju. Edhe me ekspozu, për shumë, në një kullë të vjetër. Po ndjem bëshdime e cekë edhe me i falenderu edhe pronarin e kullës, i cili pa hezitim e ka lëshu shpinë e vend punë dhe me thonë, zëti kujtim Milakun. Gjithashtu, po du me i falenderu edhe dy personat që kanë qenë non-stop me ne në periudhën e organizimit, zonjen Vlora Zhutaj edhe zëtri Alban Gashi, mm-hmm. cilët kanë qenë aty për çdo kërkesë tonën që kemi pasë. Mirë shumë, po më interesan edhe diçka me diskutime që po flasim për këtë dallimin, nëse mund ta quajmë në kuptimin e vlerësimit të piktorëve burra dhe piktorëve gra. Po ta zëm te krijimet artistike, te pikturat. Çka krijojnë burrat, çka krijojnë grat? Ta zëm dikush që thjesht vjen në një ekspozitë të përbashkët ku janë edhe nuk jau shemrat. A e dallon atë ndjeshmërinë edhe në pikturim, edhe në ngjyra, edhe nuk e di, në harmoni, në gjithçka. Jo. Kjo është domethënë gjëja më interesante, jo. Kjo është gjëja më interesante që nëse nuk shkruhet emri në pikturë, unë mendoj se janë më të thjeshtë burrat. Po. Që unë realisht nëse nuk shkruhet emri, nuk mundesh me dallu ti një pikturë të burrit për një pikturë. Po thon kualitativisht, po në çështje artistike, në përzgjedhjen po pozitivitetit të detajeve, po mendoj detajeve në art, një mirëpaje çka isha tregova është emri i burrit, jo cualiteti. Zakonisht nuk e shkruajnë. Inicialet e shkruajnë. Jo, i shkruajnë. Ose mbi emrin më shkruajnë. Po, zakonisht ashtu është. Po, unë më shumë pikturoj nuda femrën, ashtu e kam femrën si inspirim. Mm-hmm. Se me të vërtet, unë pëlqen një femër që kujdeset për shëndetin, kujdeset edhe kështu që e paraqes në të lajën time, lim zonan nga femrat, po dhe prej natyrës, po. A ja vlen me u marrë me këtë punë? Si më thonë, është e di që për shambull, Amiri është doktoreshe për mendi. Jeton prej punës tjetër, a? Ka përshtime, sigurisht, sepse kjo ta ndihmon me u marrë edhe me... Qarë doktoreshe e? Jam specializante në kirurgji plastike. Okay. Atë, prandaj edhe bona thirrjen, sepse në klinikën e kirurgjisë plastike po i bën këtë. Po i bën këtë. Po i bën këtë. Realisht nuk është lehtë me jetu. Është kozhazar. Mm-hmm. Zakonisht shumica artistëve kanë edhe një punë tjetër, mm-hmm. po ka dhe artistë që punojnë njerëz zakonisht shumë dhe jetojnë vetëm prej artit. Të se dash bota është hapur, apo jo, jeldës në kuptimin e mundësisë për me lëviz. Ta zëmë ju, e di shumë piktorë lëvizin edhe në për koloni artistike që mban edhe këtu në region edhe për te. Të përthon, mundësia e rjedzimit e qasjes edhe në për galeri edhe në për vendet e tjera, edhe për mes platformave të ndryshme. Kur s'ka qenë me madhe? Kur s'ka qenë me letë dhe me madhe? Edhe rjetet sociale. A i shrytëzoni dhe këto mundësi sa të platforma? Po, unë i shrytëzaj, se edhe kam ftesat për jashtë. Tani për momentin, me 26 të tur kam qenë, bëtëleja kam anulluen, vizit atje me qenë edhe pismarje fizikisht në Kapadokia, përshka që më kanë ftu, më kanë thirë në ekspozitën tajme, ku jëmë konë në kuratore, është dash me Bartën, edhe kam anulluen, më si kom rezervu biletën e kom anullu se pa tjetër u dështë me qenën këto se une isha kuratore dhe ideatore për me bartë ekspozitën, s'ko marë pjesë, por punimi jem ka qenë në Kapadokia, në një muzej që është në mbrojtjen e UNESCO-s, është ku kemi gabuar si njerëzim, është një ekspozitë arsakonisht e madhe, ku kanë qenë në 200 artistë për krejtë botës. Kështë që nuk kam shku, me të vërtet, kom pasë shumë dëshirë, po prapë kom qëndru në vendit tamë, në tjerin sensibilizuse, po. Shumë bukur. Faleminderit shumë që ishit sot këtu prezente për na dhënë këto shpjegime, këto detaje rreth ekspozitës. Urojmë që të shiten të gjitha. Absolutisht. Sa më shpejt, edhe me siguri për detajet e tjera mund ta shihni te Arteko. Ata është edhe një shumë faleminderues që të ka na jep këtë mundësi për me shfaq dhe për me prezantu punimet tona dhe aktivitetin ton në Tetorin Roz.
Sa ma shumë që njerëz që e shohin mundësia është më e madhe që ato vepra me ushit edhe me u grumbullu ma shumë të holla për krahët. Mirë shumë. Absolutisht për projekte të tilla gjithmonë programi mëngjesit ka me qenë aty në përkraje të juaj sepse është një kauzë që shkon për te vetes apo jo. Po sigurisht. Edhe shumë herë tjera. Faleminderit.